Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Si gjithmonë që vini në kanalin tim. Sot do bëjmë një video ndryshe. Jo shumë ndryshe, sot unë 10 video kam gjithsej. Edhe ju bëjmë akoma se dini se për çfarë do të kemë unë videot. Por që sot do bëjmë një video për kafshët, për qend, edhe për macet. Edhe nisa videon duke nxjerr qenin tim në fillim, që kemi dalë zero. Po e çojmë tek parku i vet. Nuk është park i qenëve, por është një vend ku na që mund të dalë dhe të eci, edhe nuk ka shumë njerëz këtej. Pra, diçka shumë të keqe si gjithmonë. Duke filmuar e kisha hequr dhe nuk po filmoja më asgjë. Duke menduar të po filmoja, nuk po filmoja asgjë. Okej. Neve po vazhdojmë Nacho, ne kemi sot nga një rrugë tjetër. Edhe Nacho po bën xhiro, po heq energjinë që kanë qenë. Që duhet të humbasin energji, që të mos çmend e bazin në shtëpi dhe të ulërasin, edhe të vrapojnë nëpër shtëpi. Dhe do flasim pak për qenë. Qenë del duon çdo mëngjes thuj televizori. Po nuk është video për qenin ton sot. Video është për qenë në nevojë. Nuk e dini nëse juve e keni parë. Nuk e dini nëse juve e keni parë videon time që jo, foto e kam postuar në Instagram për qenë të cilët i kam marr Arsa, që është organizata e shpëtimit të kafshëve të rrugës, macet, qend, me këto merret më shumë kryesisht, sepse lopët edhe këto të tjera që ju japin ushqim, ata i duan si fëmijët e tyre, se vetëm nga gjërat që kanë përfitim duan njerëzit në Shqipëri. Nejse, nuk dua që të ofendoj asë njeri, se nuk është aty qëllimi, këtu pas ka ca dardë, ata presin dardë. Nejse, dhe i braktisin shumë nga këto kafshët, duke thënë si kur këto janë të rezikshme, që nuk e besoj se ka në një kafsh të rezikshme, edhe, po, njeriu i bën të rezikshme kafshët, duke i kishtë rejtuar, edhe, fighting, do. Tani, neve, kur t'ikim në shtëpi, pas të mbarim gjiron, ka bën shqiptare me qenë të malë. Qa bën e vëj që të zjet me të fëtoj lek, e vëj që të zjet me kafshët e tjera, me qenë të tjerë. Dog fighting. Dog fighting. Se është që, e që përshka e mënë të shqiptarit qenit, për mja mbrojt butikën, a mja mbrojt shpina. Po oke, po të pak të njo, ka një gjë që, këta njerë që në bajnë qeni që të ruaj diqka, është oke, se të pak të qeni hap buk dhe ka një vënd se ku të ri. Po këta qeni rrugës se nuk jo... Ka ca qeni... Po qeni e ka bët qeni për me bua tak njëri, nuk është? Jo, nuk e bëjnë. Po për shka e rëlen a i për jashtë shqitorës vetë? Fjorent, nuk është aty ideja e këtyre, se si i trajtojnë qenë e tyre. Ata pasaj duhet që të vend të mësën si të trajtojnë qenë, është për ata që s'kanë familje, qenë dhe braktisur. Se pasi se që bët jetër me qeni në ti, nuk do t'aj gjukoj unë. A i në qëfë se vret në gjegja, po unë nuk e mbroj do të qenin e tjetrit, sepse nuk kam të drejt që ta mbroj. Po se s'kam të drejt, se nuk jam unë... Nuk jam unë njeri u i duhur që ti mbroj. Po normal që i them ta rafi para me, po ta li jashtë dyqanit nuk është puna ime. Po lash dyqanit, po është fatë për jashtë dyqanit. Okej, neve do ikim në shtëpi, edhe do t'a bëjmë aty videon, sepse kemi dhe disa gjëre që kemi në telefon, që do t'i shkojnë dhe do t'i komentoj me juve, edhe besu se tani do t'a shkoni. Pra, si që po thoja, dje bëra një postim në Instagram ku disa qenë të rrugës, 28 qenë, ishin marrë nga spitali, dhe nga spitali bashkisë besoj, dhe pasi ata vriteshin, një qovë se dikushën kja adoptonë. Unë këtë video e bëra duke qënë se kam një numër paka shumë të konsiderushëm, si kur edhe 10% atyre që e shofin të dimojnë të bëjnë diçka për këto kafshë, do ishte shumë do me thënë se për kafshë dhe do ju ndryshon dhe jetën për gjithmonë. Me i pak telefonin?
Tani, faqja ishte e Ars Albania, hape pak. Është faqja Ars Albania, që besoj se shumica prej jush e dini se për çka po flas. Okej. Okay. Unë do i këtë faqe dhe do ju tregoj disa foto. Okej. Okay. O. Oh. Nuk do ju a tregoj të të... Po janë. Tregoj të fotis. Prit. Nuk duket. Prit, bëje telefonin. Që ta vëm këtu të reguloj. Që të duket. Ja. Janë këto kafshët këtu. Janë shumë qenë të bukur. Dhe duket, besoj e shikoni që nga... E kuptoni që nga fytyra e këtyre. Ti shike më vëm faqë. Shumë gjunaj. Shqo se si rinë edhe po presin t'i këj që t'i shpëtoj. Janë 28 qenë, prit o Floren, Floren t'i u bukurios për vete, shkë më bon. Janë këta, edhe duke që nga fytyra, këtu ishin futur 28, jo, ishin 28 qenë, ishin futur njerëz, pa leje dhe i kishin bërë foto që ndoshta dikush i shikon edhe i këtu është Nacho, okej. Okay. Ndoshta dikush i shikon fotot edhe i ndihmon ndonjë nga këta. 28 qen janë shumë pak, edhe besoj se mund të bëhen 28 njerëz që ti marrin këta qenë dhe ti ndihmojnë. Tek faqja e artës ka dhe shumë mace, për shembull kjo mace këtu. Kjo mace këtu duhet që të rrinte 2 muaj në spital dhe duhet 200 euro, nëse unë do e bëj poshtë tek description faqen e artës dhe do shkruaj edhe të dhëna se ku juve mund të ndihmoni këto kafshët. Sikur dhe nga 2 euro të japi se cili, për, në që se bëjnë 100 njerëz, macja bëjnë 200 euro dhe mund të jetoj në e lumtur. Ka shumë gjëra këtu te kafshët që mund t'i shpëtoni. Unë do thonë juve ka njerëz që vuajnë për buk edhe nuk i ndihmon njeri. Tani është pak më e vështirë që një njeri që ka të zëm 200.000 lek në muaj ose 300.000 lek në muaj të ndihmoj një njeri tjetër, sepse normalisht mund dhe mos i dalin për vete, por që të ndihmoj një macë dhe një qenë, nuk ka asë një gjë të vështirë, sepse ata nuk duan asë një gjë, ti mund t'i japësh edhe nga ushqimi që ha vetë, edhe ata prap do jenë, edhe s'kur buk pa zi t'u japësh, ata prap do e kënë diçka që të hanë dhe nuk do jenë gjithë natën pangrën edhe në të ftohtë. Dhe pastaj, prandaj bëhen edhe agresiv. Doja që të thoja dhe diçka tjetër që shumë njerëz personazhe publik që unë nuk do përmend asnjërin sepse me thënë të drejtën nuk është se i njoh edhe dje i pash për të parë që kishin bërë këto komente të tyre që ishin kundra qenve. Jo kundra qenve, po ishin pro bashkisë që ti merrte qenë dhe ti vriste ose të paktën ti sterilizonte. Unë nuk është se u informova shumë edhe nuk jam absolutisht kundër nuk dua që të replikoj me këta persona që kanë dhënë mendimin e tyre, se të ke fundit është mendimi i tyre. Por disa nga këta njerëz që ofshin publik, kishte edhe njerëz pastaj të tjerë që thjesht kishin njerëz në përjetë sociale, që thoshin, "Qeni më hëngri burrin ose më hëngri mua, edhe unë do vetë të t'i vras qend." Po. Të han krejt. Po, më fal pak. Ti personi dashur kur burri nuk e mbrojti dot vetë veten, do vesh ta mbrosh ti? Edhe, do me thënë një qenë që është i rezikshëm, është i rezikshëm, ti s'mund të thua që unë do vetë do t'a vrasë, ose do t'a zbusër, se prandaj ti je njeri dhe ajë është kafsh, jepi buk herën tjetër, jepi buk, qoftë edhe kjo për çdo njeri që ju ka kafshuar qeni, mua qeni, më ka kafshuar dy qenë, kanë qenë të dy qenë që kanë pasur pronar, një haski dhe i ka qenë një qenë i vogël, ky haski, unë vajta vetë dhe ju afrova, pa i pyetur pronarin që ky qeni është i rezikshëm, nuk është i rezikshëm, ju afrova qeni më sulmoj dhe më shtriu në tokë dhe më mbushi në gjakë. Edhe shumë njerëz që kanë qenë aty me mua, si kemi qenë shumë njerëz, e di shumë mirë historinë, se si unë mbulova në gjakë dhe nuk vajta që të ankohesha në asnjë vend sepse e dija që ishte faji im që unë e preka qenin pa leje. Pa leje e pronarit, pa e pyetur pronarin që ky qen si do reagoj. Ndërsa qetë rrugës, normalisht që ven edhe të kafshojnë, sepse gjithkohës ata dhunohen nga njerëzit dhe mbrojnë veten e tyre. O Florent? Po. Brojnë veten e tyre, sepse thonë që ky mu afro mua që të më vrasi. Ata nuk e din, ai është thjesht instikti kafshës që do mbroj vete, nuk e bën qeni... Që të vej, mire, nuk është qeni rrezikshëm që të vej dhe të doj, nuk është qeni vrasës, qeni është miku më i mirë i njerëzit. Edhe nuk është as pak qeni vrasës, ma dhe këta qenë që bëjnë në për fighting, në për gjëra,
rrin 2 ditë, 3 ditë pa bukë që të detyrohet pastaj edhe njeriu, nëse rri 3-4 ditë pa bukë, do vëhet dhe do bëhet kanibal do e njëri tjetër ose ekstrem, domethënë, gjëra ekstreme. Që përmbi jetesë çdo njeri bëhet kafshëror dhe vetët e kafshon edhe ha edhe edhe vret siç është edhe njeriu. Kështu që neve nuk duhet të themi këto gjëra vetëm për qend. Është okay, jam dakord të sterilizimit që ti sterilizojnë qenë, të paktën qenë dhe rrugës, të cilët, të paktën me që vetë ata kanë këtë fat dhe janë në rrugë. Unë e di që kjo video nuk do ndryshe asë një gjë, kjo video nuk është për bashkinë e Tiranës, që unë t'i japë mënd e Rion Velia, sepse Rion Velia i po e bënë shumë mirë punën e vetë me sa kam parë unë nga largë, mua më pëlqen shumë si po punon ai, po prapë është ka shumë gjëra të tjera që mund të ndikojë më shumë në jetën e njerëzve sa që jeni pallatit që nuk i bën keq asnjëriu, prandaj edhe ata nuk merren sepse në Shqipëri ka gjëra më të rëndësishme për tu marrë, që politikanët vetë të merren me qenin, që të gjithë njerëzit të bëjnë thirrje kryetarit të bashkisë, hiç qenin. Kujt i bëri keq qeni? Un kam pasur tek lagja ime 5 qen. Asnjë qen nuk më ka bërë keq. Disa djem që kanë qenë tek lagje, venin i sulmonin. Neve të lagjes venim zieshim ata, nuk ishin as pak qen personal tanët, ishin qen të lagjes, që i quanim neve qen të lagjes. Tek pallati im kanë qenë njerëzit shumë të mirë dhe të gjithë i ushqenin edhe kishin vënë rroba, batanie që ata të rinin ngrohtë natën. Dhe unë, kur kthehesha natën vonë, në shtëpi, qeni vinte dhe më shonte deri në shtëpi. Pse? Sepse i tillë ishte qeni mua, thjesht sepse unë i jepja bukë, ose pse mbaja jashtë deri në shtëpisë. Dhe ai do të thonë ishte mirënjohës për gjithë jetën. Kështu që doja që të thoja, kjo video nuk është fare për njerëzit që as për bashkinë jo e jo, sepse e thash bashkia ka 100 milion punë të tjera, prandaj smirret me qend. As për këta njerëz të tjerë që thonë unë do i vras, është për këta njerëz që thonë unë do i vras qenë, unë do i bëj qenit këtë, do i bëj qenit atë, ti je njeri. Njeriu dhe kafsha janë dy gjëra të ndryshme. Ti Zoti të ka dhënë gojë dhe të flasësh, të ka dhënë logjik, ndërsa ti nuk i ka dhënë logjik, nuk i ka dhënë as gojë që të flasë, ai nuk di se çfarë të bëj, nuk di se si të reagojë dhe prandaj ndonjëherë bëhet i egër. Kështu që ti si njeri mund ta marrësh qenin dhe ta zbusësh. Do të thënë, nëse mua një qen një ditë më kafshon, unë të nesërmen vetë dhe jap diçka për të ngrënë që ti them, "Ej, unë jam shoku jot, unë nuk jam armiku jot që ti të vish të më kafshosh." Kështu që dhe ai nuk do të kafshoj më ty. Ose dhe njerëzit e tjerë, sepse do të thotë, "Shiko, mua njerëzit më japin për të ngrënë, pse unë duhet të kafshoj?" Nuk janë kafshë të egra, pastaj ata që janë qenë të tërbuar, normalisht ata duhen marrë dhe nuk e di se si veprohet. Unë nuk mund të them që duhet të vriten, por ndoshta ka vaksina që i shpëton dhe nuk janë më të tërbuar, pa ajo është sëmundje. Edhe njëri mund të çmendet të vetë vrasë njerëz, edhe një kafsh mund të çmendet, siç është qeni, që mund të çmendet të bëjë diçka të keqe, po do të thotë se nuk do të thotë se janë të gjithë qenë të tillë vetëm se një qen është i tërbuar. Tërbimi është sëmundje e qenit, edhe një qen e ka zënë tërbimi dhe kaq. Të bëj tetanozin, ku ta di se nuk është se jam shumë e informuar për sëmundjet e qenëve. Kështu që unë do ju kërkoja shumë juve që shikoni videon. Do i tregoj aty në fund të videos do keni edhe disa foto, nëse do mundem që t'i editoj. Do bëj edhe disa foto, do jap të gjitha përshkrimet e do jap këto të dhënat e kësaj arsës që të ndihmoni qenë, e nëse doni që t'i adoptoni, ju lutem adoptojeni. Qoftë edhe nëse keni një obor shtëpie ku ta lini qenin që të ri, edhe t'i jepni pak buk në ditë, do ju ndryshonte komplet jetën, sepse ata janë qenë që janë të destinuar për t'i vrarë, janë qenë që janë të destinuar për të vdekur. Kështu që nëse juve ju vjen keq, mund t'i ndihmoni, edhe mund t'i merrni në shtëpi. Edhe unë dje po mendoja këto bizneset që kanë bizneset të mëdha, që kanë godina të mëdha, pse nuk e marrin qenin që ta mbajnë aty qenë roje? Kur ndërkoj që të gjithë këta personat kanë një njeri roje që punon natën dhe ky njeriu mund të marrë një nga këta qenë edhe të jetë një njeri dhe një qen aty dhe nuk do t'i bëj keq as njeriu dhe ky qeni do jetë me rojen e ndërtesës. Edhe nuk do jetë vetëm, do jetë i mbrojtur, do jetë do ndjej dashurinë tuaj që shumicës së qenëve ju mungon dashuria dhe ata duan shumë që ti t'i duash. Dhe këto. Tani do flas për diçka tjetër që
sepse pashë prietet sociale që to është asnjë që në bot, nuk është në rrugë, janë të gjithë militar, kjo është e vërtet që qenë t'jashtë, do me thënë të paktën këtu në Norvegji, në Greqi që kam qënë nuk janë qenë të janë qenë të rrugëve më kejsa në Shqipëri, po nuk po mere me këtë gjë, se nuk me intereson se qa bëjnë shtetet me si mbajnë kafshët. Do thëja që këtu në Norvegji është e vërtet që qenë i kanë pronar edhe kanë, janë të militar edhe kanë vëndin, nuk janë të gjithë, janë militar, do me thënë janë qenë e një person, i kanë një pronar, nuk janë militar, sepse mund të jenë të vejgjel ose janë nga taj që janë të pare zikë shumë fare, edhe asë njëru nuk do i bëjnë gjë, por që edhe këtu në Norvegji, ka qenë të cilët janë të një pronarit dhe pronari me zinë banë që së qeni të vetë, sepse qeni është i prirur që të vetë të sulmoj një njeri ose një kafsh tjetër, sepse në të kaluarën e vetë qeni ka qeni dhunuar. Dhe, ose dikush e ka mësu për me bua ose dikush e ka mësuar që të bëja që qeni të... Që qeni të sulmoj njerëzit. Se qeni kjo e ka mëre në gjak, se kur e kanë maru që 100 vjetë, kanë mu vesh për me sulmu. E ki njështë që e kanë mrena instinkt, e nëse te i aktivizën që atë instinkt shto ditë ty i fond atak atak, që atër që anë ty dënë me të bojë lumë tërë, pra nëse te i lumë tërë nëse kjo të bërë e atak, në që anë në budalë njerë. Për që anë që të lumë tërë e njerë ju, në vetëm vetë dhe bënë atak njerëzit. Vetëm njerëz budalë e bojnë që të cenë, se s'ko që anë keqë. Vetëm që anë nëse është i përzi me gjak motër, avla, ase që anë përzi me diçka e smutë, që ashtë të mundët me konë i rizikshëm. Se ka problem me në me krya, se... Po pra ndaj thamë për së rizimin. Asë një pitbull, kry pitbulla, s'ka që anë matë mirë sa pitbulla. Po nësë është pitbulli përzi me motër, me vla, se dikosh, ose na i budale, ka re, e ka fone, ka mësu me sërmut, normal pitbulli ka me shku me ongër një fëmi, se nuk e dalon fëmijën me... Po këshëre kë qita, ka, ka me sulmon kë. Nacho, prit, mos e vë kamerën ashtu. Se kësë dhe nasë me gjitë kë, këtu të t'pi një qihuahua. Nacho, edhe Nacho është pak bëhet, jo se kafshon, po kur ka qenë Nacho i vogël, qenë të djemë me kanë kafshuar, dhe tani Nacho, kur i shikojnë qenë të djemë në rrugë nuk i do dhe ja bërë ngohë. Jo në që nuk i do, po nëse ajden në nga të smu për mi tregu që është ma i fort, Nacho e këthe në vend, Nacho me ndonë se, Nacho me ndonë akoma sa i do vedu ta kafshoj, nuk e ka ditur se nuk e di që e njësë sa i madhë është, Nacho është shumë i madhë, e ka trupin shumë të madhë, e Nacho nuk e di se sa i madhë që është dhe sa i fort mund të jetë, dhe Nacho nuk di që të kafshoj, por që prap, ndo njëherë, bën që ju vërtet. Me në shu paritarë prapë shkën të akthena që anën e futë në shpinja që të komën për mi i dere sa ti... Po prapë nuk di që të kafshoj. Po nuk kafshon, po me lonë 2-3 erë mësën e vetë animit që anë. Po, këshu që e gjitha është tek pronari si e mëson qenin dhe si e mban qenin. Këshu që edhe njerëzi që nuk kanë qenë, që nuk kanë qenë dhe janë qenë dhe rrugës. Qenë dhe rrugës që nuk kanë pronarë, du me thënë. Këta qend e marrin edukatën nga mjedisi ku jetojnë dhe nga mjedisi që i rrethon. Dhe nëse një njeri vetë dhe mëson e gjuan me gura, i vetë nga mbrapa janë këta fëmijë në streca që nuk e di pse bëjnë këtë gjë. Vënë nga mbrapa edhe i gjuajnë me shkopinj, me gura, me duar. Si shqiptarë. Po nuk ka lidhje si shqiptarë, si shqiptarë sepse këtë edukatë kanë marrë sepse është rrethi që mjedisi që i rrethon. Shqiptarë, Kosovë, Maqedoni, Ballkan, same shit. Kretë janë që në shtot, janë mësu që në shtot. Mos re që qene se të hanë qene, nëse nuk janë ushime. Qene nuk... Kushtë që në shtot prende, të edhe 70% e prende shqiptarëve, të fojnë mësu afrë se qene që qene të hanë. Po, thonë sepse qene të hasë, sepse nuk e di, nuk e kam provuar. Që qeni... Do të me vonë qene është normal, qene nuk do të me nga smu, se qene është si njeri. Pra, nuk e di në që se juve e ka për thelbin, që thelbi gjithë videos edhe pse unë folja shumë ishte që ti ndimoni se do pa kafshët edhe mos i gjuani të paktën edhe mos kërkoni që bashkja të viti vrasi, mos i kërkoni të gjithë sepse thjesht regoni që e njerës e këqinj edhe keni shpër të keq edhe zotë ju shikon të gjithve, nuk do të bejas fetare videon edhe të ju them që zotë ju do ju dënoj, por që prap, psa më njeri i mirë të jesh, psa më njeri i mirë të jesh, edhe psa më mirë të silesh edhe me kafshë, sepse do me thënë gjithmonë, mirësi e njeri ju të regojt të njerëzit që janë poshtë vetës, që është edhe kafshë që janë poshtë vetës. Në që se ti silesh mirë me njeri që është shumë i pasur, i bje se do shta ose ke interes, ose ke frikë, sepse thua që kjo është njeri i pasur, do më këthej përgjigjen mua, do më ofendoja së nuk e di. Ndërsa kërë shikoj njëri poshtë vetës,
Ka shumë njerëz që instinktivisht thonë që ky është poshtë meje dhe unë duhet ta shkel me këmbë dhe ta shaj, ta ofendoj. Por nuk është ashtu, nuk ka fare. Ti nëse do që të jesh njëri i mirë, nisë që nga kafshë, që nga maci, që nga qeni, edhe pasaj dhe tek njerëzit. Edhe kështu besoj se do ndryshojmë që të gjithë nga pak, duke nisur që ta bëjmë ndryshimin në fillim nga vetja. Pastaj do ndryshojmë të gjithë si shoqëri. Nuk është ideja videos që juve unë t'ju edukoj se si do silleni me shokët tuaj, me familjen tuaj, thjesht unë doja që të theja që me kafshët silluni mirë, edhe mos i bëni që të vuajnë, sepse dhe ata kanë ndjenja, dhe ata kanë shpirt, mos i bëni kafshët që të vuajnë dhe ndihmojeni sado pak. Unë vetë kam pasur shumë macë, kam pasur shumë qenë, jo shumë qenë, qenë kam pasur vetëm dy qenë, edhe Nacho është i treti. Edhe, po macë kam pasur shumë, sepse unë jam një person që dua më shumë macët, po do të thotë se si duaj qenë. Jam cat person. Dhe gjithë kohën që këto macët e mia, për shembull, se aty tek shtëpia ime që ka qenë shtëpi shumë e madhe, macët e dilin jashtë. Edhe shumicën e racisteve ato ishin që ishin tek obori dikujt tjetër se binte dielli aty dhe rinin dhe ngroheshin dhe kur ju flisja unë ato nuk vinin tek unë dhe unë mendoja se dikush më mori, më vodi dhe e kam vajtur shumë këtë gjë kur kam qenë e vogël dhe isha gjithkohës e mërzitur, gjithkohës duke qarë për macë se më humbë macja. Edhe e di shumë mirë do me thënë këtë ndjenjë se si mund të ndjenë dhe njerëz e tjerë që i duan kafshët kur shkojnë macë që vuajnë ose qenë që vuajnë. Kështu që nëse bëhemi që të gjithë bashkë, mund t'i ndihmojmë edhe mund që t'i japim një jetë më të mirë. Të gjithë juve që do adoptoni një mace ose një qenë nga arsa, këtë tutje unë do bëj video me shoutout për këta njerëz. Dhe të gjithë mund të më kontaktoni mua ose të kontaktoni Arsa Albania që të adoptoni dhe një nga këto kafshët. Kështu që të gjithë njerëzit që më shruajnë për kafshët do kenë një përgjigje, shpresoj që njerëzit jenë serioz dhe vërtet i duan kafshët, nuk është se duan vetëm të bëjnë muhabet me mua, sepse muhabet me mua mund të bësh për diçka tjetër është shumë e thjeshtë, nuk ka asnjë që të vështirë të bësh muhabet me mua. Kështu që po e mbyll videon e sotshme, mos harroni që të bëni like, mos harroni që të bëni subscribe, mos harroni që të bëni share. Dhe doja që të bëja shoutout për Alida Lushën, e cila ishte një subscriber se imja. Shihemi në videot e tjera. Mirupafshim.